Mirëmbrëma për gjithë shikuesit e motivit, po e rifillojmë sezonin e ri me shumë rinjësi dhe me shumë energji të reja. Këtë sezon do të fokusohemi më shumë për treguar mundësitë e të rinjve në vendin tonë, por gjithashtu nuk do të harojmë që t'i prezantojmë edhe ata të rinj të cilët edhe kur nuk i gjejnë mundësitë në vendin tonë i krijojnë të njëjtat. Do ta fillojmë me disa mundësi që i ofron një nga institucionet shumë kredibile në vendin tonë, siç është Ambasada e Amerikës. Sot do t'ja kushtojmë plotësisht emisionin tonë programeve edukative dhe arsimore që ofron Ambasada e Amerikës për studentët dhe jo vetëm, sepse programet fillojnë që nga adoleshentët e deri tek profesionistët e fushave të ndryshme. Do të kemi në studio asistentin e programeve të edukimit në ambasadën amerikane, zotri Gazmend Ilazin, i cili do të na informojë më shumë për gjitha programet që ai personalisht i koordinon, por edhe programet e tjera të edukimit pranë ambasadës amerikane. Janë mundësitë jashtëzakonshme që i ofrojnë kryesisht të rinjve të vendit tonë për të marrë një edukim më cilësor dhe pse jo për të kthyer në vendin tonë dhe për t'i aplikuar ato njohuritë të cilat i fitojnë. Gjithashtu, përveç musafirit që do të kemi në studio dhe do të njoftoj më shumë për pjesën procedurale dhe formale të këtyre projekteve dhe të këtyre programeve, do të kemi edhe alumnit të kyçur në emisionin tonë, do të jenë disa nga të rinjtë të këtij vendi të cilët kanë shfrytzuar këtë mundësi që ofron ambasada amerikane dhe janë kthyer në vendin tonë dhe kanë gjetur hapësirën e tyre të integrimit dhe vazhdojnë me aktivitetin e tyre. Ata do t'ju njoftojnë edhe për eksperiencat e tyre, por gjithashtu do t'ju japin edhe këshilla shumë të mira se si mund t'jenë aplikimet tuaja më të suksesshme. Do të fillojmë pas pak në studion e motivit me musafirët tanë. Jemi sërish në studio të dashur miq, me mua është në studio edhe zotri Gazmend Ilazi nga Ambasada Amerikane, si që përmenda është koordinator i programeve të arsimit pranë ambasadës. Shumë programe ofron realisht Ambasada Amerikane, rreth 11 programe koordinoni vetë ju. Qëfar mendoni se e bënd të ndryshëm edukimin në Amerike dhe edukimin në Maqedoni, me që është një tendencë shumë e forte ambasadës amerikane që të edukoj sa më shumë të rinjë dhe jo vetëm në Amerikë? Faleminderit për ftesën, Linda, është kënaqësi të jem misafiri juaj. Fakt është, do të thënë, ju i keni këtu përballë disa nga programet, në fakt ka edhe më shumë sa aq që janë aty të radhitura. Çka e bën ndryshe, të gjitha ranglistat në përbot që i shohim në rënditje në universitetet, shohim që në rase jo 50, po ndër 50 të parët për herë janë shtetë bashkuat e Amerikës. Dhe më thënë, 10 universitetet e parët të ranguara në cilën do listë qofta e Shangajt apo dhe të tjera, thënë janë universitetet e shtetë bashkuat e Amerikës. Dhe më thënë, në shtetë bashkuat e Amerikës investohet skajshmërisht shumë në arsimimin e lartë dhe në përgatitjet e kuadrë. Universitetet janë të pajisura me shumë mjete, qoftë ato financiare, qoftë ato edhe çka do tjetër që ju në vitet studentve për të patur një jetë të begat studentare. Ata që ofrojnë, unë kam studuar këtu, por nuk kam studuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por atë që mund të ndaj me ju dhe shikuesit tuaj është përvojat që i kanë fituar studentët kur ata janë kthyer dhe kur bëjmë ne krahasimin asaj që ne që kemi studuar këtu dhe ato, do të thonë janë, mund të them, dy botra të ndryshme. Po, realisht, me aqë sa unë personalisht i një shumicën e trimve që kanë qëtuar programet e ambasadës amerikane, janë këthyre edhe me një energji tjetër, përveç edukimit janë këthyre me një forcë revolucionare, ndoshta për të krijuar se cili prej tyre diçka të vogël në komunitetin e vetë dhe kështu të vim deri tek ato ndryshimet e mëdha. Realisht, çfarë ofron ambasada amerikane për gjithë të rinjtë dhe jo vetëm, e që përmendëm programet fillojnë që nga adoleshentët? Po, do me thënë, programet janë duke filluar nga programi Benjamin Franklin Transatlantic Fellows, që është për nxënës të moshave 16-18 vjetë, që është programi YES, që është gjithashtu për nxënës të shkollave të mesme që të kryen, jepet mundësia të mbarojnë vitin e dytë apo të tretë shkollimit të mesëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës, programe për profesionalizime të ndryshme në lëmi të ndryshme, që është Community Solution Program, ose programi që është për student të cilët janë në studime deri diplomike Global UGRAD, vitit parë dhe të dytë, por edhe të tretë në rasa ata janë në studime 4 vjeçare,
dhe programi Fulbright, i cili mundëson studime edhe pas universitare, dhe me thënë studime të masterit, por edhe studime postdoktorale për profesorët të cilët janë me titull doktor shkencash. Të gjitha këto programe nuk mundësojnë vetëm atë për cilën kandidatët aplikojnë, dhe me thënë vetëm shkollimin e tyre. Për shembull e përmendëm programin Benjamin Franklin. Nxënësve ju jepet një mundësi e jashtëzakonshme që të njoftohen me punën se si punojnë në Universitetin e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Të jenë të udhëhequr nga njerëz të cilët janë nga departamenti i shtetit në lëmin e edukimit. Dhe ata atje mësojnë për voluntarizmin, ata mësojnë atje për aktivitetet të ndryshme ekstra kurikula, ata mësojnë atje për liritë të drejtet të shprehurit, ata mësojnë atje si të jenë, do më thënë, lider më të sukseshëm, ata mësojnë atje si të kryojnë projekte të ndryshme të cilët janë në interes të rinjive. Dhe më thënë, programi Benjamin Franklin është 30 ditor, por brenda të në 30 ditëve asë një dit nuk është e njët me ditën pasardhëse. Dhe më thënë, gjdo dit ata kanë risi të ndryshme. Dhe ju mund të imaginoni, dhe më thënë, aplikojnë, marim pjesë 25 nxënës nga Evropa dhe Azia, dhe më thënë, nga shtetet Evro-Azia, dhe 10 student nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do të thonë, një i ri nga Maqedonia do të ketë mundësi që të njoftohet në raste hiç më shumë me 54 nxënës nga pothuajse e krejt bota. Për shkak se në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë njerëz që jetojnë nga krejt bota. Thonë, është një mundësi e jashtëzakonshme për shkak se në ditët e sodit nuk ka rëndësi se saj ditur jeni, por kush është rrethi që ju rrethon juve. Do të thonë në rast se ju keni një uri, por nuk keni kontakte, krejt ajo është pothuajse kapitali social i rëndësishëm. E pavler, po. Dhe para mendoni tash, do të thonë çfarë mundësie ju jepet të rinjve që nga mosha 16 apo 18 vjeçare të jenë në kontakte me nxënës, me lider të arshëm, të cilët do të jenë siç është ai ose ajo pjesëmarrëse nga Maqedonia, edhe nga shtetet e tjera ku ata do të krijojnë dhe asnjëherë nuk i dihet domethënë se në çfarë bashkëpunimi. Qoftë në biznes privat, qoftë në ngritje tjetër akademike, profesionale, edhe pse jo edhe politike në të ardhmen. Dhe kështu në një farë mënyrë zhvillojnë edhe atësyrin kritik dhe mendimin kritik, me që shohin eksperienca shumë më të ndryshme nga vendi jon, hapin kontakte me shumë të rinj nga vende të ndryshme dhe në një farë mënyrë shkëmbejnë edhe përvojat dhe krijojnë edhe mendim më kritik për vendin tonë dhe ndoshta në një farë formë ju nxitet edhe ai nervi revolucionar për të bërë ndryshime. Ti përmendim disa prej programeve tjera që janë gjithashtu shumë të rëndësishme, siç është programi Fulbright, të cilët i kanë edhe aplikimet e hapura tashmë. Ti informojnë pak më shumë të rinjtë dhe profesionistët e fushave se si mund të aplikojnë dhe çfarë ofrojnë programet Fulbright. Për momentin është i shpallur programi për studime postdoktorale në vefaqen ambasadës amerikane dhe gjithashtu në vefaqen e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës. Ne nga viti 2009 kemi bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës dhe kjo ministri dhuron $100,000 për programin Fulbright për arsye se deri në vitin 2009 programi Fulbright nuk jepte mundësi për studime të masterit, por ishte mundësia vetëm për kërkime dhe hulumtime mbi temën e masterit ose temën e doktoraturës nëse kandidati e ka të regjistruar masterin në Republikën e Maqedonisë ose GTU. Dhe nga viti 2009 kem shumë kështu i hapur, unë kam filluar të punoj në vitin 2007 në programin në sektorin që është për marrëdhënie me publikun dhe ideja ishte që për skaj mundësis që ju jepnim që ata të bëjnë hulumtime në temën e masterit dhe doktoraturës, që të mundësohet edhe studimet të plota pas universitare. Dhe arritëm marrëveshje, deri këtë vit, prej këti viti, dhe më thëmë për vitin shkollor 2019-2020, Ministria e Arsimit dhe Shkencës e ka arritur grantin e tyre dhe ka kaluar nga 100 në 150,000 dhe kjo përsëri me idejnë që të ju mundësohet më shumë të rinjive që të aplikojnë. Programi Fulbright Student, por edhe të gjitha programet tjera, aplikimi është 100% me plotkuptimin e fjalës transparent, është i tëri online dhe i ftoj që të gjithë që të aplikojnë për arsye se edhe ata që na dëgjojnë e dinë që asnjëherë në asnjë mundësi nuk krijohet truqe dhe nuk ka, domethënë,
të them kështu, gjërat e pahishme gjatë procesit të aplikacionit që dikush të dyshoj se do të aplikoj, po unë mund të bëj krejt edhe do të mbëjnë hile gjatë aplikimit. Aplikimi është, si që thash, online. Unë gjdo të mërkure të partë të muaj, dhe me thane arshme në 5-7 orë, mbaj prezentime të këndi Amerikan këtu në Shkup. Dhe të gjithë të interesuarit, të cilet në ndjekin në emisionin tuaj, mund të vinë dhe unë do të flasë me ta për cilindon nga programet që ofronë ambasada Amerikane. Sa herë që ata duen që të aplikojnë, aplikimi është në vefaqen tonë, ose në rrasë e kemi partneritet, si që është programi Fulbright, mund të gjendet edhe në vefaqen Ministrisë Arsimit. Të gjitha bursat që i ndanë ambasada Amerikane, i mbulojnë të gjitha shpenzimet. Dhe më thënë, nga viza deri në biletën këthyese. Dhe më thënë, kandidati i cili e fiton bursën, nuk paguan asë një denar nga gjepi. Dhe më thënë, të gjitha shpenzimet që janë të mbulojnë. Dhe më thënë, nuk ka rëndësi për cilin programa të vendosin të aplikojnë, dhe më thënë, për cilin bursë, të gjitha i mbulojnë të gjitha shpenzimet. Nuk kërkojmë shumë dokumente, do me thonë, numri dokumenteve që kërkohet është shumë i vogël, ajo që është më me rëndësi për të gjitha programet është që kërkohet njohje e shkëlqyeshme e gjuhës angleze. Tash duke u faleminderuar teknologjisë, ma merr mendja internetit që shumica e të rinjve janë të jashtëzakonshëm në njohjen e gjuhës angleze, por gjithashtu, në rast se ata ndjehen të pasigurt, përsëri ne kemi në Maqedoni 5 kënde amerikane, në Shkup, në Manastir, në Struk, në Shtip, edhe në Tetov. Edhe në Tetov, po, edhe në Tetov. Harova të përmendi bashkë Tetov. Po, dhe më thonë edhe në Tetov. Në këndet amerikane, dhe më thonë, gjatë tërë kohës ka Peace Corps Volunteers, ose volontues të volonter të Korpusit të Paqes, por gjithashtu ka edhe profesor të cilët vinë në përmjet programit Fulbright, që quen English Teaching Assistants, do në thënë, ata detyre e tyre është që ty mundësojnë të rinjve njohjen më të mirë të gjuhës anglesë. Thënë, mundësit janë të jashtë zakonçme dhe nga gjdo aspekt ofronin mbështetje. Do në thënë, me plotë kuptimin e fjales 360 shkallë. Dhe nga çdo aspekt, kur ka mbështetje, nuk ka se si të mos dhe rezultati i dur. Dhe me thënë, nuk është ta që vështirë të aplikohet, nuk është sfide madhe. Jo, do me thënë, unë email adresën e kam në vefaqe. Dhe në si cilin në shpalje që e bëjmë, qëndronë edhe email adresa ime aty. Dhe e them, do me thënë, edhe i sfidoj të gjithë. Nuk ka ndodhur deri më tani që dikush të më kontaktoj në përmjet emaili dhe të mos këtë marë përgjigje adekvate në lidhje me pyetjen që e kam përshkruar. Punoni me standardet amerikane, pra ndaj. Që që ankesa nuk ka dhe ju kam thënë edhe në gjatë prezentimeve. Do me thënë, më kontaktoni për çdo pyetje. Unë nuk mbaj statistika kush sa herë më ka kontaktuar. Më rëndësi është që ata të jenë sakt të informuar për si cilin hap të më të tjeshëm në procesin e aplikimit. Tingëllon shumë inkurajuese në këtë mënyrë si e shpjegoni ju, por do të propozoja që të ndjekim disa nga ato deklarimet e alumnit ose të rinjve të cilët kanë qenë në këto programe dhe janë kthyer për shqiptuar dhe programin Fulbright. Të shohim se si ata e kanë të i kaluar këtë sfidë në aplikimit, çfarë këshillojnë ata që të keni ju një aplikim sa më të suksesshëm, por edhe cila është eksperienca që ata e kanë marrë në Amerikë, çfarë benefite ka realisht që të kalosh 3 javë, 4 muaj, një vit, 2 vite në Amerikë në universitete prestigjioze dhe pse jo të këteni sërish në Maqedoni për të gjetur hapësirat e ndryshme të aplikimit të këtyre njohurive. Ndjekim intervistat të shkurtra, videot inspiruese dhe këtemi pastaj në studio sërish për të biseduar për elementet të tjera. Lërton Zeneli, alumni programi Global UGRAD të Departamenti Shtetit të Shtetëve të Bashkuara të Amerikës. Programi Global UGRAD është një mundësi e shkëlqyeshme për studentët, pjesët cilit kam qenë në vjesht të vitit 2016.
kam pasur kënaqësinë që të jem në Illinois State University për të kaluar një semestër të studimit, ku kam ndjekur një grup të kurseve të cilët më kanë ndihmuar shumë në zhvillimin profesional, dhe jo vetëm aq, kam pasur mundësinë që të jem pjesë të shumë aktiviteteve brenda Universitetit Shtetëror të Illinois, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku veç zhvillimit akademik dhe profesional, kam pasur mundësi edhe të pasurimit social me aktivitetet të ndryshme të shkëmbimeve kulturore, me mësimet të ndryshme për kulturën amerikane, si dhe për kulturat të tjera të cilet, nga të cilat kanë ardhur student të ndryshëm në këtë universitet. Mundësin të cilën në ofron Global UGrad është shumë e veçantë për arsye se përveç ndjekjes së kurseve ose lëndëve brenda një universiteti, ky program të mundëson edhe zhvillimin profesional i cili menaxhohet nga organizata World Learning në Washington DC, një program për zhvillim personal profesional i cili ndiqet për një periudhë të kohës online, dhe më pas pjesa e fundit e kursit ndiqet në Washington DC gjatë qëndrimit në programin Global UGrad. Veç asaj, programi gjithashtu mundëson kyçje në komunitetin ku pjesëmarrësi është. Unë kam pasur kënaqësinë të jem vullnetar në shkollën fillore Thomas Metcalf në Normal, Illinois, po ashtu kam pasur mundësinë që të jem edhe praktikant i zyrës për student ndërkombëtar në Illinois State University në përpilimin e strategjisë rrjeteve sociale të të njëjtës qendër. Ka qenë një mundësi shumë e veçantë, si thash, edhe në aspektin akademik, edhe në aspektin e zhvillimit profesional, por edhe në aspektin e ndërtimit të një shoqërie ndërkombëtare, themi ashtu. Pas kthimit nga programi Global UGrad, jam kthyer në programin tim, domethënë të studimeve në Universitetin e Evropës Jugëlindore, ku kam diplomuar në menaxhment dhe sisteme informative pranë Fakultetit të Biznesit dhe Ekonomisë. Pas diplomimit kam filluar me punë në organizatën ku jam dhe sot, domethënë në Shoqatën për Avancimin e Demokracisë, Democracy Lab, si udhëheqës i programit përgjithshëm të organizatës dhe projekteve të veçanta në veçanti, cilat kryesisht kam pasur bën me digitalizimin, menaxhimin e dënave kështu me radhë, cilat i kam janë pjesë e ekspertizës ose punës paraprake. Po ashtu, kam vazhduar të jem pjesë e Këshillit Rinor të Ambasadës Amerikane, ku realizojmë projekte të ndryshme në komunitet, dhe së fundmi jam përzgjedhur për studimet master, ku ndihmë të madhe kam pasur nga pjesëmarrja paraprake në programin Global UGrad, në përzgjedhjen time për studimet master në International Business në Universitetin e Nürnbergut në Gjermani. Ku nga 1150 aplikant janë pranuar vetëm 20 student, të cilët kanë ardhur nga programe të avancuara deri diplomike me përvojë ndërkombëtare, siç ka qenë përvoja ime në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Qet nuk ka krijuar një detar të shkathët. Në qoftë se mbetemi brenda comfort zonës, ose brenda asaj që ne e bëjmë si rutinë, mendoj që shumë shpesh automatizohemi ose nuk ballafaqohemi me sfida të reja, të cilat në mendimin tim janë gjithmonë një mundësi për të aftësuar, për të ngritur profesionalisht, por edhe për të mësuar diçka të re. Ajo që mendoj që është shumë e rëndësi në procesin e aplikimit për programe të ndryshme është se si programi në fjalë ose aspirata që kemi për pjesëmarrje në programin në fjalë është pjesë e planit ton afatgjatë. Do me thënë qoftë se kemi një plan që duam të arrim të bëhemi diçka në një profesion, brenda një profili, duhet të dim se si kjo mundësi qoftë Global UGrad, qoftë Fulbright, apo cili do program është pjesë e planit ton afatgjatë. Po ashtu, është shumë e rëndësi për mendimin tim që kandidatët të zotërojnë gjuhën angleze në nivel të kënaqshëm për studime, të jenë shumë të sinqertë në atë që thonë në aplikime dhe të kenë mundësi që të formulojnë mendimet e tyre dhe planet e tyre në mënyrë të konceptualizuar mirë. Dhe po ashtu vlerësoj që duhet kenë edhe
ambicie për të arritur diçka dhe për të pasur një impact në komunitetin e tyre, e cila mundësohet me aftësimin përmes shumicës e programeve. Mendoj që gjitha programet që ofrohen nga ambasada amerikane kanë edhe komponentën e zhvillimit të aftësive sociale ose community service skills, të cilët aftësojnë kandidatët që kur të kthehen përsëri në shtetin am ose në rastin tonë në Maqedoni, të japin kontribut në komunitetet e tyre nëpërmes programeve ndryshme, projekteve ndryshme e kështu me radhë. Sufi, kam qenë alumni në programën Fulbright Foreign Student Program. Fulbright është një bursë për gjithë ata që kanë dëshirë të bëjnë ndonjë shkollë master ose ndonjë research në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë me ndihmën e Fulbrightit kam mbaruar masterin e dytë në administratë publike në Florida State University. Mendoj se çdo kush duhet ta ketë ndonjë mundësi që të studion jashtë ose të ketë mundësi që të jetë në një kulturë, të njohton një kulturë të re dhe të jeton vetë dikun dhe të njohton sa më shumë njerëz që në atë mënyrë ta njohton edhe veten. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kisha mundësinë që të jem pjesë në një sistemi shkollor që është krejt ndryshe prej asaj që ne e kemi këtu. Sistemi shkollor në Amerikë stimulon lirinë e mendimet personal dhe të mundëson që të zhvillosh aftësitë tua analitike. Do të thotë, ajo është qëllimi kryesor i profesorëve, është qëllimi kryesor i sistemit në grupe, qëllimi kryesor që ka shumë detyra, ka tërkohen leximet, mirë po aty nuk është qëllimi që ti të mësosh diçka përmendesh. Qëllimi është që ti të fillosh të analizosh gjithçka që lexon dhe të mundesh ti të kesh mendim për atë se çka e lexon. Është një sistem më kolektiv. Do me thëmë tërkohën punon me nëzënës të tjerë, tërkohën duhet që ti të shprehesh mendimin tënë në klasë. Nuk vjen aty profesori që të tregon, ok, kjo është sakt, ose kjo është ajo që unë ju a them, ajo është e drejta. Jo, aty çfarë do që ti të thua dhe çfarë do që mendimi i jo të jetë, ajo është mendimi i drejtë. Dhe mendoj që ajo është kryesore që sistemi shkollor i Amerikës është aq i suksesshëm dhe ajo është kryesore pse gjithë nëzënësit që mbarojnë shkolla atje janë aq të aftë dhe janë aq kreativ dhe janë aq të mirë në çdo analizë ose në shprehjen e mendimit të tyre dhe kjo në fillim ishte tepër vështirë për mua, me qenë se edhe unë isha mësuar që ta presë përgjigjen nga profesore. Mirë po, pastaj fillova të edhe vetë të lexoj sa më shumë, të kem mendimet e mia dhe të analizoj gjithçka. Pa marrë parasysh se ishte shkruar në libër, unë kisha drejt ta kontestoj atë. Dhe kjo më ndihmoi shumë mua në aspekt profesional, po ashtu dhe personal. Me qenë se është me rëndësi që ti të ndëgjosh mendimet të lexosh shumë, mirë po të kesh në fund mendimin tënd rreth asaj. Sugjeroj që çdo kush të kulumton mirë se për programin më së pari atë që don ta studion e pastaj të studion se cilat fakultete dëshiron. Është poshtë diçka që unë nuk e dinja, është se në Shtetet e Bashkuara ka shumë programe krahas atyve konvencionale që ne i dim, për shembull juridik apo ekonomik. Ka shumë kombinime dhe janë është sistemi atje është aq i hapur sa që ti vet ke mundësi që ti japish kahje hulumtimeve tua dhe studimeve tua. Do të thotë edhe kur e zgjidh ti një program, ka shumë nën programe të cilat ti mund të marrësh ndonjë certifikat plus apo mund të marrësh lëndë nga ndonjë departament tjetër. Prandaj sugjeroj që
Zuko që aplikot tjeti hapër, do të me të vërtet atë që donë të studion do të gjenë që të hullum tonë mirë. Do të thotë përveç këtyre dy sendeve pra pregaditja dhe mirë të hullum të vetë ajo që dikush ka dëshirë të studion, është të kenë parasysh se procedura është gati një vjetë, me qenë se nëse kaloni atë radhën e parë, vinë disa testa. Do me thonë, unë kam kaluar të fillin, teaching English as a foreign language, edhe GRE. Stafi ambasadës ndihmon shumë personave që më kanë kaluar atë fazën e parë të selekcionimit. Unë bukë falesht qëfar do pytjet që kisha, e adresoja diri tek stafi ambasadës dhe merja përgjigje. Do të qëfar do pytje e thjesht apo më e komplikuar, lirisht ambasadat janë, ambasada e Amerikës është shumë e hapur për të më përgjigjet mua. Pra ndaj, mirë është qëfar do pytje që keni të informohen i mirë. Dhe edhe një sugjerim tjetër është të gjeni persona të cilët më e kanë kaluar këtë procedurë. Ajo është një ndihmë shumë e madhe. Do të thotë ata mund t'ju tregojnë tips që nuk i din të tjerët, apo ndonjë pyetje që ju ka rënë në intervistë, apo çka ju ka ndihmuar atyre, ose si ata kanë kaluar gjatë studimeve, dhe kjo është shumë e rëndësishme, do të thotë t'i gjeni ato persona. Morëm disa nga eksperiencat, por do doja të di realisht sa të rinjtë në Maqedoni janë të interesuar për të pasur eksperiencat të tila edhe për ta sfiduar veten. Sa realisht të rinjtë marrin guxim për të aplikuar në këto programe dhe për të bërë këto eksperienca kaq të fryqme? Është një fenomen interesant për ta debatuar. Do me thënë, kur flasim për të rritë të moshave shkollës mesme, do me thënë, interesimi është shumë më i madhë. Qoftë për programin Benjamin Franklin, qoftë për Yes. Ata janë më idealistë. Dhe si të shkon rritja e moshës të tyre dhe shkon duke u venitur, të them kështu edhe interesi. Dhe, ja, i sfidoj edhe profesorët e cilët, si që thashen me tituj doktor shkencës, që të aplikojnë. Për shkak se kur të mbrim, do me thëmë për programin Fulbright Scholar, numri të interesuarve është shumë më i vogël krahasuar me nxënësit të cilët aplikojnë për programet të cilët ofrohen për shkollat e mesme. Numri është të interesuarit janë, ka, por unë duke thënë që sa herë që ketë sa më shumë, është aq edhe më mirë, për shkak se në rast se kemi numër edhe më të madh të nxënësve të interesuar, për herë ka mundësi tjera për t'i nominuar. Dhe në rast se një numër i tyre nuk kualifikohen sakt për programën të cilën ato kanë aplikuar dhe ne i kemi CV-të e tyre, për herë i inkurajojmë që ato të aplikojmë për një mundësi tjetër. Më thënë, mundësit janë të jashtëzakonshme, si shtash, të interesuar. Ka, nuk mund të them që nuk ka, por unë realisht nuk jam i kënaqur me numrin. Duke patur parasysh se sa jemi ne në media dhe sa ne bëjmë, sa prezentime bëjmë gjithandej, thënë, numri nuk është. Ja, jem shumë i hapur me ju për programin Fulbright, imaginoni, thënë, të kesh studime të masterit, të fitojsh në cilin do universitet që ti e zgjedh, për arsye se ne nuk e përcaktojmë universitetin ku dëshiron ti të studiosh, kurse ti si kandidate vetë përcakton 3, 4, 5 universitete ku do kishe dashur që ti vijesh studimet pas universitare. Dhe për krahasim, për shembull në rast se ju do të kishi të jetoni këtu ku është ndërtesa e televizionit të Maqedonisë, kurse universiteti është në anën tjetër të rrugës ku gjendet sakt universiteti Cirili dhe Metodi. Dhe të shkoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Besoni se juve studimet ju kushtojnë shumë më lirë të shkoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sesa këtu, për arsye se këtu, edhe pse bënoni në Shkup, spaku duhet të paguni paraqitjen e vitit, semestrin e kështu me radhë. Kurse atje janë të gjitha duke inkuadruar, të gjitha shpenzimet e mbuluara, duke inkuadruar edhe mjete për të blerë libra, për të marrë pjesë në për seminare të ndryshme, workshopet të ndryshme dhe mundësit të tjere të cilët i ofronë universiteti. Dhe atë që e thashe dhe më herë, do më thonë, ju fitoni një rjetë jashtëzakonshëm të kontakteve, të njerëzve. Dhe
e bukura tjetër e programit, për shembull Fulbright, është që ne kemi një numër tash mjaft të madh të kandidatëve të cilët për shkak të them ekselencës së tyre në studime, universitetet përkatëse ju kanë ofruar edhe studime të doktoraturës në ato universitete. Dhe studimet e doktoraturës në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë nga 3 deri në 5 vite. Dhe nëse llogaritim që mesatarisht për studime pas universitare në Shtetet Bashkuara të Amerikës është dikun te 50-60.000 më e lirë, do më thonë, opcioni më e lirë, të studiesh në studimet të doktoraturës, do më thonë, për 3 vite ose 5, ato e 150.000 deri në $250.000 që ju... Investim i gatshëm. Investim i gatshëm në kandidatët potencial që të aplikojnë. Do më thonë, më mirë se kaq, nuk e di se çka do të kishte qenë. Përsëri flas për ata të cilët janë të interesuar për të ngrit nivelin e tyre, qoftë edukativ, qoftë profesional, edhe të një karriere të shkëlqyeshme. Po, absolutisht. Do doja të përmendim edhe një segment tjetër, përveç edukimit duke filluar nga shkolla e mesme e tutje. Është interesant edhe segmenti tjetër që mundohet ambasadë amerikane të përfshijë, siç është krijimi liderëve në sfera të ndryshme, aftësimi i gazetarëve, që është gjithashtu një segment që i kushton shumë rëndësi. Po them këtë duke pas parasysh faktin se ka shumë programe të specifikuara vetëm për gazetarët. Mund na flisni pak edhe për këto elementet e tjera të ngritjes së liderëve, siç e përmendët, ka disa, domethënë, nga programet që nxisin liderët e rinj dhe ata që janë inovator. Sakt. Domethënë, programi që është apostafat për liderë të arshëm është International Visitor Leadership Program, që ka disa mundësi edhe për gazetarë. Program është me nominim, por ne kemi edhe Alfred Friendly, që ishte nga viti i kaluar, për 3 vitet e 3-4, tash është gjenerata e 4, që ne ju mundësojmë gazetarëve për të studiuar një semestër në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nga viti i kaluar kemi kontratë me Universitetin e Missourit, ku është njëri nga universitetet e para në botë në lëmin e gazetarisë. Edhe, dhe më thënë, pasi edhe përmendet, juftoj juve dhe të gjithë kolegët tuaj gazetarë që të aplikojnë. Edhe ky program është i njëjtë dhe mundëson përgatitje profesionale të jashtëzakonshme në drejtimin ose në lëmin që kandidati janë të rrisorë, qoftë ato janë në televizion, në radio, apo tash në rjetet sociale edhe kështu me radhë. Të gjitha programet, dhe jo vetëm Alfred Friendly ose IVLP, por edhe programet tjera, elementin e leadershipit e kanë të inkorporuar brenda. Për arsye se në mënyrë e studimit të Shtetit Bashkuarat Amerikës është e tillë ku është jashtëzakonisht shumë interaktive dhe kërkohet pothuajse çdo javë nga profesorët që kandidatët të shkruajnë, të bëjnë seminare dhe të paraqiten me idetë të tyre për problematika të ndryshme. Pasi e përmendët, ja përmendi një rast që e di një kolege, një nga kandidatët para disa viteve, në thënë vitin 2008-2009, kur ishte më aktuale kriza financiare globale, edhe tha që profesori i financeve thot, mirë, pse mendoni pse bota ballafaqohet me krizën globale financiare, dhe pasi debatuam, sa ne aty 15 studentë sa ishim, sa kërkojnë nga ne që se cilin nga ne të shkryjmë 2 faqe për temën dhe pse bota ballafaqohet me këtë krizë financiare dhe si mund të ne ta zgjidhim. Për shkak se mua më mungonte eksperjenca për të shkruajtur, domethënë, një, ta them kështu, një paper të atill, atë shkurt, vetëm për 2 faqe, tha unë shkruajta tha 20 faqe, për arsye se unë nuk mund që ta përmbledh atë që e kërkonte profesori në 2 faqe. Edhe çka ndodhi? Tha unë, kërja të regoa profesorin, tha, shkëlqyëshëm, punë të mirë ke bërë shumë, por unë nuk kam kohë të lexoj 20 faqe, unë dua 2 faqe. Tha, kurse unë kisha shpenzuar gati se një javë çdo natë në bibliotekë për ta kriju, për ta bë atë punim. Dhe duheshe që të kthehem përsëri edhe një javë tjetër që nga 20 faqe ta bëj në 2 faqe. Edhe tash sot e kam shumë të thjeshtë që të shkruaj shumë pak e të them shumë. Që është, domethënë, një mjeshtrie e jashtëzakonshme. Dhe këto aftësi skaliten në universitetet që ata do të studion ose mundësi që ne u ajapim. Sendi tjetër që është shumë i bukur, që ofronë ambasadë amerikane, është që të gjithë ata të cilët janë pjesëmarës në programet tona, ato logaritën si alumni të qeverisë amerikane. Dhe të gjithë alumnit
janë të regjistruar në veçfaqen e alumnive të mbar botës, që financohet nga qeveria amerikane. Gjithashtu ne këtu në Maqedoni kemi edhe shoqatën e alumnive të studentëve që kanë shkuar nga Maqedonia në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pa marrë parasysh në cilin program. Këta alumni kam përparësi në aplikime për projekte të ndryshme që ofrohen pastaj nëpërmjet të rrjetit alumni. Dhe ato projekte mund të jenë të natyrave të ndryshme, mund të jenë lokale, do të thënë që ti si alumni dhe dikush tjetër të aplikoni me një projekt që është në karakter vetëm për një problematikë të Maqedonisë, mund të jetë regionale, duke përfshirë alumni nga shtetjet fqinje, dhe mund të jetë ndërkombëtare ku ju nga pjesëmarrja juaj me kontaktet që i keni krijuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës të bëni edhe një projekt ku do të përfshinë më shumë shtete që kanë parafërsisht problematikën e njëjtë. Para disa viteve mbaj mend që në programin Hubert Humphrey, një kandidate nga Maqedonia bashkë me kolegët tjerë që kishin studiuar, më thënë kishin punuar që të bëjnë zhvillimin e turizmit rural, dhe më thënë për të bërë marketing këse çka ndodhen dhe si mund të zhvillohet turizmi rural. Ajo nga kënd vështrimi i saj për Maqedoninë dhe kështu, dhe çka ndodhi, më thënë, 5-6 kolege që kanë studiuar, ata shëtitën, pastaj programi ju mundësoj që të sjellin turist nga këto 5-6 shtete, nga 10-15 participues, dhe në këtë mënyrë që ata të gjithë të përshkruajnë për impresionet e tyre në përvendet të ndryshme. Dhe një, dhe më thënë, nga një projekt shumë i vogël, ka da një ide shumë inovative, një ide shumë e madhe dhe një, dhe më thënë, një mundësi që për, të them kështu, me një klik të mundish që të mësojnë për një fshat tonin me qindra ose mira qytetar nga krejt bota. Nga mbar bota. Pikrish, kjo është edhe ide intenca e motivit, emisionit tonë, që ti marrë këto storjet e vogla të suksesit të njerëzve që mendojnë ndryshe nga shoqëria dhe tentojnë të krijojnë gjëra ndryshe në vendin e tyre për të ndryshuar çdo lloj faktori që nuk ju pëlqen. Dhe realisht sot të rritë kanë shumë të lehtë ta bëjnë këtë dhe edukimi kualitativ e mundëson shumë shumë këtë gjë. Përmendet se ka pasur mungesa të aplikimeve, por ndoshta për t'ju dhënë një imazh më të qartë shikuesve se çfarë përfitohet nga eksperiencat të tilla, unë do doja që të na përmendit disa nga storjet e suksesit që ju i njihni dhe që i keni dokumentuar edhe brenda ambasadës që janë qytetarë të këtij vendi që kanë shfrytzuar mundësitë e ambasadës dhe janë kthyer sërish në vendin tonë dhe kanë krijuar diçka tre ose kanë ngritur kauzat e tyre në një farë forme. Besoj nga ata ka edhe në sferën e politikës, ka gjithkund edhe në sferën akademike. Shumë e vërtet. Do me thënë, ka shumë storje të sukseshme dhe jo vetëm nga sfera edukative, arsimore, politike, por edhe në sferën e biznesit. Mund të them që edhe nga qeveria e kaluar, edhe kjo tanishmja, tash janë, mund të them, gati 60% e ministrave aktuali janë alumni të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Do me thënë, duke filluar nga premieri dhe shumë ministra tjerë, ministri arsimit, ministri për eurointegrime, ministri për punë të jashtme, ministri për finansa, ministri për administratë publike. Do me thënë, është një pikë e fort në CV. Po, mos flasë pastaj për profesorë universitarë, të cilët janë, do me thënë, gjithashtu të një numri shumë të madhë. Do doja ta përmend këtu, më falni nëse u ndërpreva, sepse kemi pasur së voni mësafir në emisionin Motiv, profesorin e Universitetit të Tetovës, zotrim Bashkim Ziberi, po që këtë ditë u thoi për në Amerikë dhe fitoi mundësin Fulbright për të bërë një doktorat tjetër në Harvard, që Harvardi edhe në këtë vit në listën e Shangajt u rangua i pari në nivel botëror. Për diri sa ne flasim, më merë një gjë që është duke fluturuar, ose veç ka arritur në Washington, po, a i do tjetë 9 muaj në Universitetin e Harvardit, po, shumë e vërtet. Po. Thënë, atë e thashtë, do më thënë, aplikoni përshka këse mundësit janë në Universitetet tona të gjitha, që janë, kemi numër jashtë zakoni shumë të math të alumnive, nga profesor që janë kështu shumë eminent, edhe student, edhe kështu asistent në këto universitete përkatëse. Në thënë, numri shumë i madhë. Dhe mundësit janë
Kështu që mbetet vetëm që kenë interesim edhe të aplikojnë. Atëherë, besoj, i përmendëm shumicën e elementeve mjaftë të rëndësishme. Aplikimet për disa nga programet janë veç më të hapura, mjafton që të klikoni në webfaqen e ambasadës dhe do të gjeni një uri më të shumë të rreth aplikimeve dhe mënyrave se si mund të zhvizoni këto mundësi. Për çdo lloj asistence, zotri Gazmendi u deklarua publikisht i hapur për të ndihmuar në çdo lloj aspekti. Unë ju falenderoj shumë për kohën tuaj që keni ndarë sot për motivin dhe pse jo do të jemi në kontakte të vazhdueshme për njoftuar edhe shikuesit për mundësi të reja dhe kryesisht për t'ju dhënë të rinjve sa më shumë motive dhe inspirim për të gjurmuar veten dhe për të eksploruar sa më shumë mundësi edhe jashtë vendit. Faleminderit shumë për mundësin, ishe kënaqësi dhe edhe pse do kisha thënë që kohën e kishim mjaftueshme, por duke llogaritur sa programe ka dhe sa mundësi ka, më thëmë për herë koha mungon. Ajo që është me rëndësi, unë i ftoj të gjithë ata që ndjekin emisionin tuaj që të aplikojnë dhe për çdo paqërsi eventuale që kanë mund të më kontaktojnë drejt për drejtë nëpërmjet emailit ose të lënë kontaktet e tyre te këndët amerikane në qytetet përkatëse që përmenda Tetov, Shkup, Manastir, Struk dhe Shtip. Dhe unë do t'jem atje dhe do t'ju spjegoj për të gjitha detajet për cilin do program që ato janë të interesuar. Edhe njerit, faleminderit shumë juve për ftesën. Faleminderit edhe juve. Atëherë, shikues të dashur, këtu ju përshëndesim të gjithë juve për të lënë sërish takim javën e ardhshme ku gjithmonë do të tentojmë të prezantojmë sa më shumë mundësi për të rinjt, por edhe storje suksesi nga këta heronjë të vegjël të shoqërisë tonë që po tentojnë të ndryshojnë komunitetin e tyre dhe të krijojnë gjëra të bukura. Atëherë, derisa të shihemi javën e ardhshme, mos harroni të investoni sa më shumë në edukim sepse është faktori kryesor sidomos në moshën e rinisë. Bashkëmiru, pafshim.